Mirëmbrëma të ndërruar dërgjues, ju përshëndesim dhe ju urojmë mirëseardhje në minutat e emisionit Mjekët pranë jush. Sot është shtunde, ne si gjithmonë sillim tek ju disa këshilla mjekësore, sigurisht këto të drejtuara nga mjek specialistë fushave të ndryshme. Mbrëmjen e sotme ne do të flasim për një temë shumë interesante, le të themi që është e prekshme dhe shumë e ndjeshme. Do të flasim për sëmundjet e syrit. Për këtë qëllim kemi të ftuar në studion tonë Radio Televizionin Adrianet zotin Englant Ferraizi. Ai është mjek okulist, ka bërë shkollimin e tij, specializimin po kështu edhe doktoraturën në Moskë të Rusisë. Përshëndetje doktor. Përshëndetje, ju faleminderit për ftesën. Kënaqësi t'ju kemi në studio. Atyre, për të gjithë rishikuesit që na ndjekin, cilat janë problemet kryesore që shfaqen tek syri njeriu? Syri, ndonse si organ është i vogël për masa, preket nga shumë sëmundje të ndryshme, cilat në fazat e para njerëzit realisht nuk mund t'i kuptojnë. Por në fazat më të avancuara, që quhet edhe vonë, mund të ketë probleme të tilla si paqartësinë shikim, jo konture të plota të objekteve, turbullime, pika të errta ose njolla të errta para syve. Këto janë fazat avancuara. Nëse do t'i ndanim në disa grupe, sepse sëmundjet ndryshme prekin syrin në grup mosha të ndryshme, dhe nëse do të fillonin për shembull nga mosha e mesme dhe mosha e tretë, sëmundjet kryesore të cilat preket syri janë, si thot populli, tensioni i lartë i syrit ose glaukoma, diabeti, distrofi të ndryshme. Natyrisht mosha e mesme mund të preket shpesh edhe nga traumat e syrit. Po. Ndërkohë doktor, ju asistoni pothuajse çdo ditë pranë klinikës New Life këtu në qytetin e Durrësit, atje ku edhe kontrolloni pacientët tuaj. Thatë diabeti, cilat janë shenjat me të cilat prezentohen, simptomat me të cilat prezentohet kjo sëmundje tek syri? Kam vënë re që rastësisht njerëzit marrin vesh që kanë diabet kur vinë kontrollojnë nga syt. Normalisht diabeti, i cili ndahet në dy tipe, tipi 1 dhe 2, tipi 1 i cili prek që në moshat e reja, do me thënë, ose nga lindja, ose moshën 10-15 e sipër, i cili është me rezikshëm se i dyti, nuk japin shenja të diabetit sy fillimisht. Shenjat mund të fillojnë bas një periude 5 ose 10 vjeçare, në varsi se si pacienti e kontrolon diabetin. Ndryshimet që mund të jenë sy, natyrisht pacienti nuk i vën re, shenjat e para mund të jenë gjakderdhje në sy, normalisht diabeti shkatron të gjitha enët e gjakut në organizëm dhe në enët që preken më shumë janë dhe enët e retinës ose të fundit syrit. Shenjat mund të jenë, do me thënë shenjat që shikoj unë, në fazat kur dhe pacienti nuk e ka kuptuar që syri është prekur nga diabeti, mund të jenë gjakderdhje të lehta, plazma, element ndryshëm të gjakut, dalin nga enët e gjakut. Këto enë fillojnë, formojnë zona hipoksie, retina u shqet keq, retina e cila është si një rrjet elektrike që thith dritën e diellit dhe e kthen në një sinjal nervor, fillon afësitë e saj dhe gradualisht shikimi bie. Në fazat e para këto ndryshime janë më së rekuperueshme, por nëse gjakderdhjet shtohen, situata bëhet më e vështirë dhe mjekimi konservativ është pothuajse i pamundur. Pra e shkatron në një farë mënyrë diabeti shikimi? Normalisht, diabeti pa kontroluar, sjell shkatrimet pa kthyshme mbrapsh në sy. Ndërkohë, që mund të themi për glaukomën apo tensionin e lartë në sy? Glaukoma, tensionin e lartë quhet në gjuhën popullore, sepse një nga simptomat që ka kjo sëmundje, cila quhet grup sëmundjesh, mund të jetë dhe tensionin e lartë në sy. Tensioni, nëse do ta krahasonim syrin me një top futbolli, le të themi, syri ka struktura brenda të cilat ushqen vetëm nga lëngu i cili prodhon vetë syri. Për arsye të ndryshme, mbas traumave ose në moshë të madhe, lëngu që vetë syri prodhon për të ushqyer strukturat e tij, po aq sa formohet, aq duhet dali dhe jashtë syrit. Për arsye ndryshme, prodhohet më tepër lëng, ose prodhohet lëng normal brënda në sy, po del më pak nga syri, ose prodhohet më shumë dhe prap del më pak, presioni brënda në sy rritet. Ky presion brënda në sy sjell në shkatrimin e nervit optik. Nervi optik është pjesa më e dobët e cila del në sy.
Dhe normalisht, le të themi si një kabull transmeton sinjalin nga syri në tru. Presioni i lartë sjell vdekjen graduale të nervit. Fundi i syrit është pjesë e trurit dhe çdo pjesë që vdes, duke përfshirë këtu dhe nervin, nuk mund të rikthehet. Normalisht njeriu për momentin nuk mund të rigjeneroj trurin. Kështu që edhe kjo është një smundje shumë e rrezikshme dhe le të themi është një smundje shumë i leqare sepse derisa arrin një avancim i cili sjell dhe ndryshime të pakthyeshme në shikim, njeriu nuk kupton, nuk ka dhimbje. Në 99% rasteve kjo smundje nuk ka dhimbje. Thjesht në një kontroll rutin mund dali që ka glaukom. Vetë njerëzit nuk mund ta besojnë këtë. Por shikimi shkon gjatë glaukomës pa kontroluar, shikimi mund të shkojë brenda një periudhe shumë të shkurtër në zero. Normalisht njeriu mbetet invalid. Në fazat e para, nëse glaukoma trajtohet me medikamente, nëse është e nevojshme edhe me ndërhyrje, arrihet që në shumicën e rasteve procesi të ndalohet. Glaukoma si smundje është e pashërueshme, por le të themi se si tensioni i gjakut, nëse do kontrollohet, njeriu cilësia e jetës së njeriu mund të vazhdojë të jetë e njëjtë për sa i përket organit të syrit për shumë vite. Po. Doktor, kemi gjithashtu edhe probleme për sa i takon shikimin tek njerëzit me ato që quhet perdje e syrit dhe kjo nuk haset le të themi rradhë. Si e shpjegoni ju perdjen e syrit në kontekstin e mjekësor? Normalisht perdja e syrit ose siç quhet në gjuhën mjekësore katarakta, është një turbullim i kristalinës së syrit. Kristalina e syrit është një pjesë e syrit e cila ndikon në përthyerjen e dritës, në refraksionin e dritës që atë fokusohet sa më mirë në retinë. Kristalina nuk përmban në gjaku dhe gjatë gjithë jetës ajo vetëm plaket. Normalisht ka dhe arsye kur ajo mund të plaket më shpejt ose të turbullohet ose le të themi zën mjegull perde. Ndër arsyet janë edhe diabeti për cilën folëm ose glaukoma. Po në pjesën më të madhe të njerëzve perdja ose katarakta zhvillohet gradualisht me moshën. Njerëzit fillojnë të ndjejnë mjegullim në shikim. Në fazat e para mund të duket sikur shikimi afër, sidomos kur lexojnë ose kur shikojnë kompjuter, i duket sikur është pak më i qartë se ç'ishte, sepse normalisht mbas moshës 40-50 vjeç njerëzit që shohin normal larg fillojnë kanë probleme afër. Këta njerëz fazat e para mund ndjejnë pak përmirësim shikimit afër, po ndjejnë mjegullimin larg. Nuk e kuptojnë, pastaj mjegullimi fillon shtohet dhe afër dhe larg. Dhe normalisht njerëzit paraqiten, pacientët paraqiten tek mjeku dhe marrin vesh që kanë perde. Perde ose katarakta kohët e fundit, le të themi dekadat e fundit është bërë një operim, le të themi rutinë, sepse shumica e njerëzve mbas moshës 50, 55-60 vjeç preken nga ky problem. Normalisht mirë është që edhe perdja të eliminohet në fazat e para dhe ndërhyrja është më e lehtë, sepse ndërhyrjet e reja normalisht bëhen me mikrokirurgji, me rrezet veçanta të cilat shkatrojnë kristalinën e turbulluar. Sa më pak të jetë turbulluar kristalina, aq më lehtë është dhe për mjekun, edhe efektet anësore mbas ndërhyrjes do jenë më të pakta ose s'do ekzistojnë fare. Dhe njeriu do kthej shikimin të cilin kishte përpara se të fillonte perdja. Po, pra perdja e syrit normalisht duhet i nështrohet patjetër ndërhyrjes, nuk ka. Në fazat e para mund të trajtohet me medikamente. Këto janë të gjitha, le të themi, personi përgatitet moralisht, po, psikologjikisht, që shpejt do vinë një moment që po, do ndërhyet për të hequr perde. Po, po. E ndërkohë që mund të themi për moshat më të reja që preken nga sëmundjet e syrit, kam këtu parasysh edhe fëmijët e vegjël, të cilët shumë të apasionuar ndoshta mbas ekranit apo mbas lojrave kompjuterike, janë tashmë të lidhur me botën e teknologjisë dhe sigurisht që fillojnë të vegjël të shfaqin dëmtime të syrit, të shikimit apo jo. Në moshat e reja ka le të themi dy patologji kryesore. Një ndër patologjitë që zhvillohet, le të themi, në vitet e para të jetës, është strabizmi ose syri i shtrembër. Normalisht një organizëm i cili do të ketë strabizëm, një sy që do të shkojë shtrembër, le të themi, është i lindur i tillë.
është i lindur i tillë. Çfarë do të thotë kjo? Normalisht të gjithë kur lindin, syt normal mund të lindin me një numër të vogël plus. Në vitet e para të jetës, ky plus normalisht duhet eliminohet. Eliminon vetë organizmi. Ka shumë raste që syt mund të jenë ndryshëm, një sy mund të ketë plus më të madh se tjetri. Dhe normalisht syri i cili ka numër më të madh, ka raste edhe me minus, miopi ose hipermetropi që quen. Syri i cili ka numër më të madh, dërgon një imazh më të turbullt në tru. Vetruri nuk dëshiron, përderisa mëson të shikojë akoma, fëmija është i vogël, dëshiron mbaj imazhin më të pastër. Dhe normalisht syri i cili sjell imazhin më të turbullt, vetruri do ta nxjerrë jashtë loja. Ky është një moment i rëndësishëm sepse shumë prindër e vënë re këtë, por mendojnë që kalon një temperaturë, kjo s'ka problem, do shta mund të kthehet. Dhe shikimi që nuk formohet deri në vitet e para të jetës, le të themi 6, 7, 8 vjeç, është e vështirë të formohet më brava dhe syri është e vështirë të kthehet më në pozicionin e tij. Kështu që mirë është që vizitat e para të mjeku prindrit të sillin fëmijët që në moshën 1 vjeçare ose 2 vjeçare, ose urgjentisht nëse ata do të vënë re ndonjë shtrëmbrim të syrit, të njërit apo të dy syve. Sepse ndoshta me një syze në shumicën e rasteve ky shtrëmbrim mund të eliminohet duke mbajtur syze dhe fëmia do ketë shikim binokular, le të themi, të dy syt do lidhen me njëri tjetrin. Jo shikim high definition, po 3D le të themi kështu. Ky është një problem i cili takohet shpesh në Shqipëri. Një problem tjetër i cili fillon shfaqet në vitet e para të shkollës është dhe miopia ose dritë shkurtër. Çfarë do të thotë kjo? Shumë fëmijë i afrohen televizorit. Në shkollë tabelën nuk e shikojnë siç duhet, fillojnë i bëjnë syt kështu le të themi si kinez. Për të parë më mirë. Këto janë shenjat miopisë. Këta fëmijë rregullisht si rregull shikojnë mirë afër, por larg stërmundohen. Edhe mënyra jetesës, cilën shumica e fëmijëve kanë tani përpara kompjuterit, televizorit gjithkohon, ndikojnë shpeshherë në stimulimin e kësaj smundje. Normalisht nëse në fazat e para merren masa, vëhet syze ose lente kontakti, syri ndihet më i qetë, nuk sforcohet, dhimbje koke do ketë më pak, fëmijët do të jenë më të përqendruar në gjërat që bëjnë mësimet, le të themi. Tendenca e rritjes miopisë është më e vogël. Normalisht nëse miopia do ketë tendencë rritje sepse ka dhe progresive, edhe pse njeriu mban syze ose lente kontakti, merren masa të tjera, medikamentoze, konservative dhe me ndërhyrje, cilat shumë shpejt ne do fillojmë t'i trajtojmë edhe pranë klinikës tonë. Klinikës New Life, në qytetin e Durrësit, po. Doktor, kemi parasysh që jemi në sezonin veror dhe shtohet frekuentimi i pishinave dhe i plazheve, normalisht rritet edhe predispozicioni për të prekur nga infeksionet të ndryshme në organe kryesisht tek sy, tek veshët dhe të tjerë. Çfarë këshillash mund t'i japim ne qytetarëve që të kemi parasysh t'i parandalojnë këto infeksione? Tani, këshilla e parë, normalisht të duhet parë vendin në cilin lahen. Po. Domethënë, çdo qoftë kjo pishinë ose plazh publik. Shenjat e para, normalisht to infekcione, le të themi banale quhen, nuk japin ndonjë shqetësim të madh sy, fillojnë kruajtje skuqe, shpesh njerëzit marrin pika vetëm në farmaci pa këshillën e okulistit, cilat mund të jenë dhe të dëmshme, po zakonisht to infekcione largohen. Ka raste që ato mund të acarohen, mund të sjellin ndryshime shumë serioze, domethënë mund të sjellin turbullime të kornes ose siç thot populli xhami i syrit, cilat mund të jenë pak thyshme mbrapsh. Kështu që e para duhet kontrolluar vendi. Në rast se bie rër për shkak të një plazhi, normalisht direkt me ujë të pastër dhe të paraqiten te mjeku, specialist për këtë punë. Ose maksimumi nëse janë larg është e pamundur kjo pika disinfektuese, jo antibiotik as kortizone që jepen rëndom në për farmaci. Thjesht pika disinfektuese për konjunktivite, le të themi, se kështu quhen. Gjuhën mjekësore. Po. Po. Ndërkohë përdorimin e syzeve e këshilloni, domethënë kryesisht tek të gjitha moshat. Normalisht të gjitha moshat, sado mirë të jenë nga syt, unë rekomandimi i parë është patjetër syze e diellit. Dimër verë, sidomos edhe kur është shtruar me borë, rekomandohet mbahet syze e diellit.
Fëmijët cilët kanë nevojë për syze, kanë strabizëm, shtrëmbrim, ata janë detyruar të mbajnë vazhdimisht syzet si që qohen nga gjumi derisa të flenë gjumë. Moshat më lartë, le të themi, në shkollë, miopët ose dritë shkurtit, patjetër duhet të mbajnë syze që mos forcohen. Normalisht një pjesë e madhe e moshatarëve të tyre, për shembull në Evropë ose në Amerikë, mbajnë lente kontakti. Le të themi 70% e italianëve që kanë miopi ose janë ndryshkurt, mbajnë dhe lente kontakti dhe syze. Domethënë varësisht situatës ku do ndodhen. Mosha mbi 40 vjeç, ku fillojnë dhe problemet e para me leximin, me shikimin afër me kompjuter, normalisht janë detyruar të mbajnë syze kur lexojnë ose kur shikojnë celularin ose punojnë me kompjuter, për të rritur rendimentin e punës që mos kanë lodhje. Ndërkohë sa lidhet higjiena e ambientit me shëndetin e syrit? Normalisht një ambient jo i pastër me plura sjell acarime në sy. Çfarë janë ato acarime? Konjunktivitet, infeksionet banale që folëm, cilësia e lotit që prodhojnë kapakët e syrit ose gjëndrat e lotit nuk do jetë aq e mirë. Loti e syrit do acarohet më shpesh. Dhe në shumë raste fillojnë formojnë disa si cipa që shumë njerëz i vënë re që dalin nga qoshi i syrit drejt xhamit të syrit. Këto vinë si pasoj e ambientit edhe të pisët, lotit jo cilësor dhe organizmi mundohet të ruaj xhamin e syrit. Kështu që në shumë raste, sidomos në kushtet që janë përgjithësi në vendin tonë, njerëzit janë detyruar të përdorin dhe lubrifikant cilët të zëvëndsojnë lotin e keq ose lotin e pisët që formohen sy. Lubrifikantet shiten pa recetë farmaci, janë thjesht pastrus. Normalisht dhe syze e diellit është mbrojtës. Është mbrojtëse shumë. Pra, juve e thatë për këtë lubrifikant, ndërkohë që a ka preparatet të tjera të posaçme për ta mirëmbajtur shëndetin e syrit, qoftë edhe një trajtim base nga lodhja e përditshme apo diçka tjetër? Normalisht, përveç lubrifikantëve të cilët pastrojnë syrin, asgjë nuk mund të jepet pa u konsultuar me mjekun. Pra gjithmonë këshilla e mjekut është patjetër, të zhvillon kryesore një konsult. Kryesore është profilaktika par, është gjëja më e mirë. Domethënë, një konsult e thjesht, sikur edhe 10 minuta në rastet kur s'ka probleme me syrin, mund t'i japi disa këshilla të vlefshme, të cilat mund njeriu i ka parasysh në raste të ndryshme. Doktor, mund të themi që problemet apo sëmundjet e syrit kanë lidhje edhe me trashëgiminë, janë gjenetike? Shpeshherë ka shumë sëmundje të cilat mund të jenë gjenetike. Dhe janë gjenetike. Normalisht mjekësia nuk është, le të themi, eksakte që themi që patjetër kjo sëmundje është. Normalisht shpeshherë strabizmi ose shtrëmbrimi i syve qëllon që mund të transmetohet, mund ta ketë njëri nga prindrit. Mund të qëllojë që dy prindit kanë strabizëm, po bashkohen dy gjene dobta dhe shfaqet tek fëmia. Edhe tensioni i syrit ka shumë raste të cili mund të jetë i trashëguar, do me thënë takohet tek prindrit, tek fëmijët kur arrin moshën e prindrëve. Po. Ndërkohë, doktor, ne undalëm në problemet e veçanta, si që i shpjeguat ju, për sëmundjet e syrit. A ka mjekim për këto sëmundje dhe a mund themi që ato kurohen, i thame edhe mjekimin paka shumë, por a kurohen sëmundjet e syrit sot në ditët e sotme? Le të themi kështu që pjesërisht shërohen. Po. Normalisht po thuaj se gjithë sëmundjet kurohen dhe në varësi nga faza në cilët kapet sëmundja, disa janë komplet të mjekueshme, të shërueshme, disa të tjera trajtohen. Për shembull, le të marrim një rast thjesht glaukomën ose tensionin të cilin folëm. Në fazat e para normalisht me mjekim i cili nuk zënë më tepër se një minutë kohë në ditë, sëmundja mund të mbahet e pa avancuar, niveli shikimi nuk bie, dhe në këtë gjendje pacienti mund të vazhdojë shumë kohë. Normalisht në qoftë se do vi në fazë më të avancuar, që dhe mjekimi, le të themi, me pika, me ilaçe, nuk jep efektet e duhura, kjo sëmundje është për ndëryrje. Ndëryrja është për të shpëtuar aq dritë sa ka ngelur, jo për të përmirësuar shikim. Normalisht në qoftë se vjen fazë të avancuar që dhe shikimi është i dobët, shanset për shpëtim janë shumë të pakta. Megjithëse ne mundohemi deri të mbajmë shikimin që kemi deri sa të jetë mundur.
Tjetër, e njëta gjë është me diabetin, fazat e para, me disa injeksione, ose me përdorimin e lazerit, ne mund të trajtojmë diabetin dhe në qofë se pacientit do të mbaj dhe nivelin e sheqerit brënda normave, ose paluatit të mdhaja, se ndë njërë shumë vështirë të mbajt brënda normave. Shikimi nuk do të mbas, ose do të rinjë nivelit lartë gjatë gjithjetës, le të temi këshu. Qofë se do të vinë fazat avancuara, ku gjakderdhjet brënda në sy janë të avancuara, normalisht u as lazeri, as injekcionet nuk ndimojnë më, bëhen dëryrje, e cila quhet vitrektomi, bëhet pastrimi komplet syrit, le të themi fjalë popullore, nga brënda. Shanset për shikim pak më të mira do jenë, po prapë situata është, le të themi, se popullit i pëlqen dëgjoj fjalën garanci, pa garanci. Kështu që çdo gjë varet nga faza e sëmundjes. Normalisht sa më herët ta kapësh, sa më herët kapësh sëmundja, prandaj kryesore këtu është kontrolli rutinë, le të themi. Sa më herët kapet, normalisht kur kapen fazat e vona dhe argjimet nga ne pacientët do jenë të mëdha dhe rezultatet do jenë më pak të efektshme, më pak të efektshme patjetër. Rezultative, le të themi. Zakonisht si kryhet kontrolli rutinë, sa herë? Normalisht kontrolli rutinë jo vetëm tek okulisti, por te çdo mjek. Po. 6 muaj. Njëherë në vit. Njëherë në vit. Pa shqetësime. Qofse do ke shqetësime si këto që ne folëm gjatë emisionit, pa tjetër duhet paraqitet direkt. E drejt. Doktor, ju lentet e kontaktit që vendosen për regullimin e shikimit, por kryesisht ato me ngjyrë, tashmë janë një trend të cilët rinjt kanë nisur t'i frekuentojnë dhe t'i vend shpesh. A janë të rrezikshme dhe të këshillueshme nga ana e mjekësisë? Normalisht, lente e kontaktit duhet përzgjidhet nga mjeku specialist. Sepse ajo nuk është thjesht lente që vojnë sy, po ajo ka dhe disa parametra. Pra duhet jepet diameter, me këshillën e okulistit apo jo? Pa tjetër, pa tjetër. As nga optometristi, vetëm nga okulisti. Sepse lentja ka diameter, ka radius, ose le të themi rreze. Sytë ndryshëm pranojnë parametrat ndryshëm. Përveç saj duhet parë sytë cilët e pranojnë lentën, ose disa që mund t'jenë alergjikë, dhe disa për në gjarë më bukur, thjesht i mbajnë ato lente, syrja acarohet dhe problemet vinë më mbrapa. Kështu që duke kryer vizitën, duke përgjedhur lentën e dur, pa tjetër lente e kontaktit mund të mbahet. Duke dëgjuar, duke zbatuar këshillat e mjekut, sepse nuk mund të flesh me lente, ose të rish gjatë gjithë kohës, do me thënë kur syrja jot nuk e pranon, por lentja, pavarësisht tyre që thamë, lentja nuk ka rrezik për syrin nëse përzgjidhet ashtu siç duhet. Po. Normalisht lentet e cilësi, lentet e reja, le të themi këto kategoritë e reja që kanë dalë këto 4-5 vite të fundit, kanë dhe mbules ultraviolet për syrin. Domethënë syri ka raste ndihet më mirë se të ishte pa lentën. Po. Ndërkohë doktor, ndonjë këshill të mundshme qoftë për qytetarët që të kenë kujdes, të bëjnë kujdes ndërkohë në lidhjen edhe me këshillat që thanë, por edhe për vetë trajtimin e tyre, që të kenë një shëndet mirë të syrit, cilat mund të ishin? Normalisht që të ketë një shëndet mirë për syrin, vizita e parë ne thamë duhet bërë që në moshën 1-2 vjeçare. Po. Ka shumë njerëz, ndoshta mundësitë që kanë, ndoshta harrohen me problemet me punët që kanë. Kryesore është pa tjetër, kur fëmija tjetë parashkollor, të bëj vizit për syrin, që se prindrit nuk kanë vënë re asgjë. Kjo duhet bërë pa tjetër, sepse ka probleme, cilat mund të shfaqen më vonë dhe janë pa riparushme. Normalisht, njërë vit kontrolit duhet bërë, bas moshës 20-25 vjeç, pa tjetër duhet bërë kontrol për sytë. Në me thënë, kontrol që ku duhet parë dhe fundi i syrit, duhet matur dhe tensioni i syrit, që në qofë se syri është i predispozuar për të shfaqur ndonjë smundje në të ardhmen, kapet që në fazat e para. Po. Këto janë. To janë dy kryesorit. Pastaj mbas moshës 50 vjeç, 55 vjeç, patjetër çdo vit kontroll për syrin. Doktor, unë falenderoj për gjithë shka thamë në studion të. Ju faleminderit për ftesën. Për sëmundjet e syrit. Të nderuar teleshikues, ne këtu e kemi përfunduar bisedën e zhvilluar me mjekun okulist Eglant Ferraisi. Ai është gjithashtu një mjek i cili vepron në klinikën New Life këtu në qytetin e Durrësit dhe për konsulta dhe për këshillat më të mëdhenj, ju mund të shkoni dhe të kryeni vizitat sigurisht tek klinika New Life dhe pranë mjekut okulist Ferraisi. Faleminderit që qëndruat me ne, ndajemi këtu bashkë në pamje.